Ka nisur zbatimi i ligjit të ri për kujdesin alternativ në familje, një nga nismat më të rëndësishme të qeverisë shqiptare, që vendos në qendër fëmijët dhe familjen, në kuadër të reformës së deinstitucionalizimit dhe përmbushjes së një prej kushteve të ndërmjetme në fushën e të drejtave themelore, si pjesë e angazhimeve të Shqipërisë në procesin e anëtarësimit në Bashkimin Europian. Ministrja e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale, Evis Sala, gjatë bashkëbisedimit me familjet kujdestare në Shkodër, vlerësoi rolin e tyre në krijimin e një mjedisi të sigurt dhe mbështetës për fëmijët pa kujdes prindëror, ndërsa theksoi rolin kyç të ligjit të ri në fuqizimin e kujdesit alternativ. Çdo fëmijë meriton të rritet në një familje. Ligji i kujdesit alternativ, një nismë e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale, është hartuar dhe po zbatohet në përputhje me standardet e Bashkimit Europian. Në qendër të ligjit është mbrojtja, rritja, zhvillimi i i i fëmijëve pa kujdes prindëror. Synimi kryesor i ligjit është parandalimi i braktisjes së fëmijëve, por nga ana tjetër dhe mbështetja financiare dhe sociale e familjeve kujdestare. Unë këtu nga Shkodra dua të falenderoj nga zemra të gjitha familjet kujdestare në vend që janë bërë pjesë e këtij programi shumë të rëndësishëm. Dua të falenderoj stafin që ka bërë të mundur të përkujdeset, por gjithashtu dhe partnerët tanë ndërkombëtarë, Bashkimi Europian, UNICEF-i, të cilët gjatë gjithë kohës na kanë ndihmuar si në hartimin e ligjit, por gjithashtu dhe në zbatimin e tij. Nga ana e saj, përfaqësuesja e UNICEF vlerësoi angazhimin dhe bashkëpunimin e nivelit qendror dhe atij vendor për transformimin e sistemit të kujdesit ndaj fëmijëve, duke theksuar rëndësinë e kalimit nga kujdesi institucional drejt kujdesit në familje dhe në komunitet. Në nivel kombëtar, aktualisht janë rreth 400 familje kujdestare, përfshirë edhe familjet e rrethit familjar.